Përfundimi i vitit mësimor sjell harre dhe gëzim të vogëlushët, të cilët pas një periudhe të mbushur me detyra dhe studim kanë mundësi të rikthehen argëtimit. Për ta, këshillohet nga specialistët që gjatë kësaj kohe të kalojnë sa më shumë kohë me njëri-tjetrin me mundësitë pafundme që të ofron natyra. Instruktori Ani Detej nënvizon se aktiviteti fiziko-lëvizor është baza e zhvillimit të një fëmije. Kampet verore krijojnë mundësi për vogëlushët që të luajnë dhe të argëtohen gjatë pushimeve. Aktiviteti fiziko-lëvizor është baza e zhvillimit të një fëmije. Normalisht ata vinë pas një aktiviteti, domethënë të vitit akademik shkollor, sa të lodhshëm, të mundim, po aq dhe të bukur. Një ndër kriteret kryesore apo kushtet apo domosdoshmëria për të pasur një fëmijë sa më efikas, sa më të shëndetshëm, sa më të shkathët, sa më në raport, domethënë qoftë me lëndët mësimore, qoftë me në raport me bashkëmoshatarët e tij apo me zhvillimin social kulturor të jetës sotme. Fëmia duhet të merret me një aktivitet fiziko-lëvizor. Në rasti konkret, mënyra më e mirë për t'i afruar këto fëmijë për te i shoqërisë me influencë jo pozitive në rritjen zhvillimin e tyre. Mendoj dhe gjykoj që një ndër mundësit, mendojmë se është perfekte, e mira nuk ka fund, perfekcioni është gjithmonë në zhvillim, por mendojmë që kampet verore janë pjesa më produktive, më e mirë e mundshme për t'i pasur këto fëmijë në një rritje sa më të shëndetshme. Çfarë nuk kuptoj me këtë kampin verore? Do të thonë, mbledhja e fëmijëve nga të gjithë grup moshat në qytetin e Durrësit, seleksionimi, ndarja e tyre sipas grup moshave të caktuara, zhvillimi i aktiviteteve fizike sportive lëvizore duke filluar që nga lojrat me dorë, lojrat me këmbë, që do të thotë voleybol, basketbol, futboll, shah, pingpong, tenis, të gjitha këto të improvisuara në formë stafetash, ku baza është pjesa e arktimit. Pra arktimi është në mes, arktimi bën zhvillimin e fëmisë, bën socializimin e fëmisë, bën dhe një jetë sa më të shëndetshme për të pasur një fëmijë, një brez të ardhshëm sa më me kulturë apo me një formim të sa më të madh të kapacitetit të tij intelektual. Kampet verore janë një alternativë që po gjen terren gjithnjë më shumë në vendin tonë, pasi japin mundësi fëmijëve të largohen nga teknologjia, e cila dëmton në mënyrë të pakthyeshme sistemin e tyre nervor. Fenomeni fëmijë teknologji do jetë gjithmonë një luftë, unë kam thënë gjithmonë këtë, do jetë një luftë në vazhdim, pra nuk ka fund. Sa të kemi teknologjinë, po aq do kemi edhe një fëmijë, domethënë me shumë të zhvilluar nga ana informacionit apo teknologjisë fundit, por po ai dhe pasiv dhe me probleme me mbipeshën apo shëndetin apo sedentarizmin që vjen si rëdhoi e këtij qendrimi. Pra është një luftë që do ndihet gjithmonë e pashmangshme. Aktivitetet krijuese dhe zbavitse nxisin interesin e fëmijëve, të cilët pas pushimeve verore do t'i rikthehen përsëri bankave të shkollës me energji të reja dhe dëshirë për të marrë dije.